qyrit e Beluli me burrin dalin për iftar, nuk do ta besoni kush po i shoqëron. Ndalit se sjellur i projekte të reja muzikore të cilat rezultojnë shumë të pëlqyer nga publiku. Ajo vazhdon të jetë shumë e dashur për publikun e saj. Këngëtarja janë shumë aktive gjithmonë edhe në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshmet. Fotografinë e fundit, shihet se ajo me burrin kanë dalë për iftar me shoqërinë e tyre. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.